S'ka rëndësi ku ndodhesh. Ne vim tek ti. ICF Tirana. Jam shumë e gëzuar në fakt. Ajo që ndodh në kishën e Zotit është e jashtëzakonshme dhe është vetëm vepër e Tij, sepse kjo unë do ta quaja një festim i përbashkët. Kishim një adhurim, jemi shumë rinjohës për Rubin, Juanin edhe gjithë bandën e ICF Tiranës, por sot siç e pat, kishim dhe bandën e Genesis Church nga Indiana, kështu që jam shumë rinjohëse për adhurimin bashk, por jo vetëm. Sot do të kemi dhe mesazhe nga pastori i Genesis Church dhe unë dëgjova që në Indiana ka furtunë bore. Kështu që mund të kemi dhe shumë miq online që sot po ndjekin e po ndajnë festimin me ne. Dhe me këtë rast dua të falenderoj gjithë skuadrën që shërben online. Unë javën e kaluar isha pa qef dhe ndoqa online. Jam kënaqur kaq shumë. Përshëndes çdo që është online. Eri, të dua shumë, nëse është motra ime online. Mariana, ishte shumë qef, duke sikur ishim mbledhur në një kafe, ne që ishim online. Mariani kishte hyrë, besoj nuk është sot, sepse sapo është bërë baba, por shpresoj shumë që do kemi dhe miq nga Genesis Church që na ndjekin sot, sepse do të kemi një mik shumë të veçantë, prej shumë vitesh, partner në shërbes, jo vetëm në ICF Tirana, po dhe në përhapjen e kishave në Shqipëri, Paul Mumau. Mirë se erdhe. Welcome, Paul. Thank you, Ada. It is so good to be here with all of you. Who's happy to be here tonight? Yes? Jam All shumë i right. gëzuar të jem me të gjithë. Ore, po ju kuptokeni të gjithë. Tulem. Jam shumë i gëzuar që jam me ju të gjithë këtu dhe pyeti kush është i gëzuar që është këtu sonte dhe të gjithë ngritën dorën. Well, it is so great to be here in the beautiful city of Tirana and to be with you all at ICF Church. Është fantastike të jem këtu në qytetin e bukur të Tiranës edhe me gjithë ju në kishën ICF Tirana. This is my 6th visit to Albania, my first one all the way back in 2015. Vizita ime e parë në Shqipëri ka qenë që në 2015, është hera e 6 që unë vi këtu. I've had the privilege of bringing some people along with me over the years, and including 2 of my sons. Kam pasur privilegjin të sjell njerëz nga kisha jonë ndër vite, përfshirë 2 djemtë e mi. My daughter was here with me last year. Vajza ime, nëse mbani mend, ishte vitin e kaluar këtu me mua. And as you've experienced so far, we've had Michael and Joel here with us from our staff at Genesis Church. Edhe siç e pat, kemi Joelin dhe Michael nga stafi i Genesis Church këtu me ne, që ishin në adhurim. My daughter's back again for a second time. Vajza ime erdhi përsëri për herë të dytë. And I'm also thankful to have my wife Jenny here. This is her first time in Albania. Give her a big hand. Edhe për herë të parë ka ardhur dhe graja ime Jenny. But I love ICF Church, and I'm so thankful for the partnership that Genesis gets to share with all of you. E dua shumë ICF-n dhe jam shumë i njohës për partneritetin që ndan kisha jon Genesis me ju. I know you love Altine and his wife Ada. Don't you love them, right? You love them very E di që ju much. i doni Altinin dhe Adën. We love them as well and are so Edhe grateful ne for i their duam. leadership. We love you guys a lot too. And- Edhe ne i duam shumë, janë shumë të mirë. I think you're already saying this, but I think there are a number of people watching online today, maybe even from Genesis Church. Hi to all of you. Yes, that's what I said. Hello, everyone. It's amazing how we share same worship, same message, Yes. and same service. And just want to say you would be so proud of how God is working in Albania and with ICF Church. Edhe po i drejtohet komunitetit nga kisha e tyre që po na ndjek online, do ishit shumë krenar po të shikonit vetë se çfarë Zoti po bën në Shqipëri dhe në ICF Tirana. So thank you for your support. Thanks for your prayers to our church family, our small group, my family, friends that are watching. Thank you, and to all of you that are watching ICF this evening. Edhe po i thot gjithë grupeve të vogla, gjithë kishës së tyre që luten për ICF-n, që mbështesin gjithë lëvizjen e kishmbjelljes dhe ICF-n, po i përshëndet ata edhe po sigurisht edhe anëtarët e ICF-s që janë duke na ndjekur online. All right, we're going to be in our Bibles tonight in Mark chapter 5. If you've got a Bible, Mark chapter 5. Do të shkojmë në Bibël tek Marku kapitulli 5 së bashku sot. And we're going to begin in verse 21, and I'm going to ask Ada to just go ahead and read all of it in the Albanian language to you. Dhe do fillojmë nga vargu 21 dhe unë do ta lexoj ndërkohë që ju kaloni nëpër Biblat tuaja apo e ndiqni në ekran. Marku 5:21. Dhe kur Jezusi kaloi përsëri në bregun tjetër me bark, një turmë e madhe u mblodh rreth tij. Dhe ai qëndroi në breg të detit. Atëherë erdhi një nga krerët e sinagogës me emër Jair, që kur e pa i ra ndër këmbë. Dhe ju lut me të madhe duke thënë, i me biesh duke dhënë shpirt, eja vëri duar mbi të që të shërohet dhe të jetoj.
Dhe ai shkoi me të. Një turmë e madhe ndiqte dhe shtyhej rreth tij. Tani një gruaj që kishte një fluks gjaku që prej 12 vjetësh dhe kishte vuajtur shumë nga ana e mjekëve të ndryshëm, duke shpenzuar gjithë pasurinë e vet pa kur farë dobie, madje duke u bërë më keq, kur dëgjoi të flitej për Jezusin, u fut në turmë dhe pas shpinës preku rrobën e Jezusit, sepse thoshte, nëse vetëm ja prek rrobën e tij, do të shërohem. Dhe me një herë jedha e gjakut ju ndalë, dhe ajo ndjeu në trupin e vetë se u shërua nga ajo sëmundje. Por me një herë Jezusi, duke ndjerë në vete që një fuqi kishte dalë prej tij, u kthye midis turmës, tha, kush mi preku rrobat? Dhe dishepujt e vet i thanë, nuk po e sheh që turma apo të shtyhet nga të gjitha anët dhe ti thua kush më preku? Por ai vështronte rreth e qark për të parë atë që bëri këtë. Atëherë gruaja plot frikë duke u dridhur, duke ditur se ç'i kishte ndodhur, erdhi dhe i ra ndërkëmbë dhe i tha gjithë të vërtetën. Dhe ai i tha, bi, besimi yt të shëroj, shko në paqe dhe je shëruar nga sëmundja jote. Ndërsa Jezusi ende po fliste, erdhën disa nga shtëpia e kryetarit të sinagogës duke thënë, jo të bi ka vdekur, pse e bezis akoma mësuesin? Por Jezusi sa po dëgjoi çu tha, i tha kryetarit të sinagogës, mos ki frikë, vetëm ki besim. Dhe nuk lejoj që ta ndiqte kurkush tjetër përveç Pjetrit, Jakobit dhe Gjonit, vllajt të Jakobit. Dhe mbasi arriti në shtëpinë e kryetarit të sinagogës pa një rrëmuj të madhe dhe njerëz që qanin dhe u lërinin me të madhe. Hyri dhe u tha atyre, pse bërtitni e qani? Vajza nuk ka vdekur, por fle, dhe ata e përqeshën. Por ai, mbasi i nxori jashtë të gjithë, mori me vete atin dhe nënën e vajzës dhe ata që qenë me atë dhe hyri atje ku dërgjej vajza. E mori pra përdore vajzën dhe i tha, Talitha kumi, që e përkthyer do thot, vajzë, ty po të them, çou. Dhe me njëherë vajza u ngrit dhe filloi të ecë. Ajo ishte në fakt 12 vjeç, dhe ata u habitën me habit të madhe, pra ai urdhëroi rreptësisht që askush të mos e marrë vesh. Pastaj urdhëroi që t'japin vajzës taj. How many of you have ever found yourself in a helpless or desperate situation? Sa prej jush e kanë gjetur veten në një situatë të dëshpëruar apo pa shpresë? And desperation can mean a number of different things for any one of us. Edhe dëshpërimi mund të ketë kuptim të plot gjërave për gjithë secilin prej nesh. I mean, maybe you've had trouble in your family or in your marriage. Ndoshta ke pasur probleme në familje apo në martesën tënde. Some of you have lost somebody that you loved who was very sick. Dikush nga ju mund të ketë humbur dikë të dashur që ka qenë shumë sëmur. Maybe you know somebody right now who is sick and hurting, somebody that you love. Ndoshta tani në këtë moment keni dikë të dashur që po vuan edhe është në dhimbje. If you've ever been out of money and struggling to make things happen. Ke pasur vështirësi financiare, janë mbaruar lekët edhe nuk po realizon dot gjërat që do. Or just struggling with some of the difficulties of life. You know what desperation feels like. Ose thjesht po përleshesh me disa sfida, ti e di shumë mirë se si është dëshpërimi për ty në jetën tënde. I mean, what do you do when you've tried everything with no help at all? Çfarë bën kur ti ke provuar të gjitha dhe s'ka asnjë rrugëzidhje? Tonight I'm praying that you and I that we'll see Jesus for who he really is. Unë lutem që sot gjithsesi prej nesh do shikoj Jezusin për atë që ai është vërtet, And what he can mean for our lives right now. edhe çfarë kuptimi mund të ketë për jetën tonë sot. Let me pray for us. Le të lutem për ne. Father in heaven, we thank you for the word and the truth that it is for us. Atë në qiell ne të falenderojmë për fjalën dhe të vërtetën që ajo është në ne. We pray that you would use it tonight to help us see Jesus for who he really is. Unë lutem që të na ndihmosh sot që të shohim Jezusin kush është ai vërtet. You know every person and every situation and all of the hurts that we have. Ti nje Zot çdo njeri dhe çdo situatë, gjithë lëndimet që ne kemi. And I pray that you might use these words tonight to draw us closer to you and your son. Edhe unë lutem që ti do t'i përdorësh këtë fjalë për të na afruar gjithë secilin prej nesh më afër teje dhe birit tënd. In Jesus' name we pray, amen. Në emrin e Jezus lutemi. Amen. All right, according to the text, Jesus and the disciples are on their way back to Capernaum. Sipas tekstit, Jezusi me dishepujt e tij po kthehen rrugës për në Kapernaum. Capernaum was a very popular fishing village and also a crossroads for lots of traffic. Kapernaumi ishte një qytet shumë i madh peshkimi, po edhe një vend ku kryqëzoheshin shumë rrugë të rëndësishme. And we know there was a synagogue there. Edhe dim që kishte aty një sinagogë. And I think we have a picture of a synagogue for the screen. Edhe kemi një imazh sinagoge. And of course, the synagogue wouldn't have looked like this in Jesus' day.
Edhe sigurisht që sinagoga nuk dukej kështu në kohën e Jezusit. But this is a popular place where people would come to hear from teachers like Jesus. Por ky ishte një vend shumë i njohur ku njerëzit bashkoheshin për të dëgjuar nga njerëz si Jezusi. And that means that this man named Jairus, Edhe kjo do të thotë që ky njeriu që quhej Jair, who was the leader of the synagogue, që ishte drejtuesi i sinagogës, was at least somewhat familiar with this rabbi Jesus that would come and would teach there. Ishte i njohur tashmë me këtë mësuesin Jezusin që vinte, rabin, që vinte dhe jepte mësim aty. But it doesn't mean they were friends. Po nuk do të thotë që ishin miq. In fact, it's more likely that Jairus was suspicious, maybe even opposed to Jesus. Në fakt ka shumë të ngjarë që Jairi dyshonte, në mos edhe kundërshtonte mësimet e Jezusit. But that makes his next move that much more interesting. Por kjo e bën lëvizjen e tij të radhës akoma dhe më interesante. Because Jairus has a problem, and so he goes to Jesus and he falls at his feet. Sepse Jairi ka një hall dhe ai shkon tek Jezusi dhe bie në këmbët e tij. And he says, "My daughter is dying. Can you please help her?" E thot, vajza ime po vdes, të lutem, a mund ta ndihmosh? It must have taken a lot then for Jairus to go to Jesus and fall at his feet. Duhet të jetë dashur shumë guxim Jairit që të shkonte te Jezusi dhe të binte në këmbët e tij. But desperation will cause you to do some crazy things, won't it? Por dëshpërimi të çon të bësh disa gjëra të çmendura apo jo? And like so many of us, Jairus didn't go to Jesus necessarily out of affection or loyalty to him. Edhe si shumë prej nesh, Jairi nuk shkoi domosdoshmërisht te Jezusi nga dashuria apo nga që ai e pëlqente atë. No, his desperate need drove him to the feet of Jesus. Nevoja e tij ekstreme e çoi te këmbët e Jezusit. And Jairus pleads with Jesus, "My daughter is dying." Edhe Jairi i lutet e i përgjërohet Jezusit, ime bi po vdes. Now, the Gospel of Luke tells us that this little girl was 12 years old. Ungjilli sipas Lukës na tregon që kjo vajzë e vogël ishte 12 vjeç. And so Jairus wants Jesus to come to his house and lay hands and heal her. Edhe Jairi do që Jezusi të vijë në shtëpinë e tij dhe të vendos duar mbi të dhe ta shërojë. And this is where things really start to get interesting. Dhe këtu gjërat fillojnë të bëhen interesante. Because Jesus goes on with Jairus, Sepse Jezusi është duke shkuar me Jairin, but on the way there they get interrupted, and it's not by accident. por rrugës për atje ndërpritet dhe nuk është rastësi. Because there's another story that enters into this situation, Sepse një histori tjetër hyn në këtë situatë. and it's beautiful really as each story is meant to inform and elevate the other one. Edhe është shumë e bukur se si çdo histori ka si qëllim të theksojë dhe të nxjerrë më në pa tjetrën. And so Jesus is on his way to Jairus' house, Pra Jezusi është duke shkuar për në shtëpinë e Jairit. when all of a sudden a large crowd comes around them and they press into Jesus. Dhe krejt pa pritur një turmë e madhe mblidhet rreth tij dhe është duke shtyr Jezusin. And Mark tells us that there's a woman in the crowd who has been sick for 12 years. Edhe Marku shkruan tek Ungjilli që është një grua në turmë që ka qenë e smur për 12 vite. And according to Mark, she has a blood-related issue. Sipas Markut kishte një fluks gjaku, She's seen every doctor that she can. kishte parë çdo doktor të mundshëm, She's spent all of the money she has, harxhoi gjithë paratë që kishte, but instead of getting better, she got worse. por në vend që të përmirësoj u bë më keq. And so her story is tragic for a couple of reasons. A few. Historia e saj është tragjike për disa arsye. To start, this blood condition made her ceremonially unclean. Të kishte këtë problem, këtë fluks gjaku, e bënte atë të papastër në aspektin fetar, That means she's not allowed to go into the synagogue. që do thotë ajo s'mund të hynte në sinagogë. Second thing, her uncleanness meant anything she touched, anything she came in contact with would also be unclean. Papastërtia e saj sipas ligjit do të thoshte që dhe çdo gjë që prekte ajo e bënte automatikisht atë send, atë objekt, atë njeri të papastër. And something else, if she's ever been married before, she's likely divorced now. Dhe nëse ka qenë ndonjëherë e martuar me shumë të ngjarë, tani është e divorcuar. No one would want to be with her. Asnjëri nuk do donte të ishte me këtë grua. And that means it's been a long, lonely 12 years. Që do thotë ka qenë një udhtim i gjatë dhe i vetmuar 12 vjeçar. That means 12 years without a touch, 12 years without a hug. 12 vite pa një prekje, pa një përqafim, No one's ever laid a hand on her to pray for her. askush nuk vuri duar mbi të lutej për të. She must be terribly lonely.
Ajo duhet të jetë jashtëzakonisht e vetmuar. And so think for a moment about the similarities in these two stories. Mendoni për një moment për ngjashmërinë në këto dy histori. Jairus is named in the story, Jairin e shohim në histori, është përmendur, the woman is unnamed. emrin e gruas nuk e dim, Jairus leads the synagogue. Jairi e drejton sinagogën, She's not allowed to go into it. ajo nuk është e lejuar të hyjë në sinagogë. He's at the top of the social ladder. Ai është në krye të shkallës sociale, She's të at rendit social, she's at the bottom. ajo është në fund. His 12-year-old daughter is dying. Vajza e tij 12 vjeçare po vdes. She's been sick for 12 years. Ajo ka qenë sëmur për 12 He's vite. greatly respected, Ai respektohet shumë, and she's rejected. ajo refuzohet shumë, But they got one thing in common. por kanë një gjë të përbashkët. They're both desperate. Janë të dy të dëshpëruar. Read verses 27 through 29 again. Lexojmë përsëri vargjet 27 deri në 29. Kur dëgjoi të flitej për Jezusin, u fut në turm dhe pas shpinës preku rrobën e Jezusit sepse thoshte, nëse vetëm ja prek rrobën e tij do të shërohem. Dhe menjëherë dha i gjakut ju ndal dhe ndjeu në trupin e vet se u shërua nga ajo sëmundje. Okay, so Mark says that she went up and she touched the robe of Jesus. Marku thot që ajo shkoi nga mbrapa dhe e preku rrobën e Jezusit. Why in the world would she touch his robe? Pse do prekte ajo rrobën e tij? Well, according to Dr. Gary Burge, Sipas doktor Gary Burge, in Jesus' day, men would wear these coats or these robes that would fall all the way to their ankles. në kohën e Jezusit visheshin këto rroba të gjata që binin deri në fund të këmbëve, mbulonin kyçet. Add to it, many many rabbis would wear tassels on the corners of their robes. Shumë nga rabin, mësuesit fetar, mbanin thek në cepa të këtyre rrobave. And we've got a picture of one of these Mendoj tassels që here. është thek, fjala. Po, e ngjashme me këto. They're called tzitzit. Do you have an Albanian Quhen word for that? Thek. Tzitzit. Nuk e, nese kemi, we don't have that word. E kemi thek, as nuk e them dot, se do bëjnë një gaf. Well, they would wear these tzitzit on the corner of their robes. I want to hear you say it. Kur ato vishnin këto thekët, cici, e thash si, Poli apo, se do jetë dhe video pasaj në YouTube. And there were these strings that were braided together, Edhe ishin lidhur dhe gërshetuar bashkë, and they were symbolic. They symbolized the power of God's word ishin simbolike, simbolizonin fuqinë e fjalës së Perëndis, and really just the power of God himself. edhe në fakt fuqinë e vet Perëndis. And so there's a really good chance that Jesus wore a robe with tassels like these. Kështu që ka shumë të ngjarë që Jezusi vishte një rrobë të madhe me këto thekët. Now, did this woman believe in the power of God's word? Tani a besonte kjo grua në fuqinë e fjalës së Perëndis? Most likely not. In fact, this was probably more of a superstition in her mind. Me shumë gjasa jo, ka shumë të gjarë që ishte më shumë se diçka supersticioze në mendjen e saj. We don't know for sure, but she's willing to try anything, isn't she? Nuk e di me siguri, po duket sigur ka arritur në atë pikë që është gati të provojë çdo gjë. And so she goes through the crowd and she grabs the robe of Jesus, Shkon përmes turmës edhe kap një nga thekët e rrobës së Jezusit. and two things happen. Dy gjëra ndodhin. First, she's healed. Së pari, ajo është shëruar. Something happens to her and she knows it. Diçka ndodhi me të dhe ajo e di. And secondly, Jesus does too. Dhe së dyti, edhe Jezusi e di. And he realizes that power has gone out from him and he asks, "Who touched me?" Ai e ka kuptuar që një fuqi ka dalë prej tij dhe pyet, kush më preku? Which evidently annoyed his disciples because they were like, "What do you mean, Jesus? There are people everywhere." Sigurisht kjo i bezdisi dishepujt se ishin qa po flet Zot, ka njerëz gjithandej. But Jesus won't let it go, and so he asks again, "Who touched me?" Por Jezusi nuk e çdor dhe pyet përsëri, kush më preku? And knowing that this woman has been caught, she's got nowhere to go. Duke ditur që kjo grua u zumat, s'ka ku shkon, Read verse 33 for us. ja çfarë thuhet vargu 33. Atëherë gruaja plot frike duke u dridhur, duke ditur se që kishte ndodhur, erdhi dhe i ra ndër këmbë dhe i tha gjithë të vërtetën. Man, what must have been going through this woman's mind?
Kush e di se çfarë është duke shkuar në mendjen e kësaj graje? And what's Jesus going to do? He had every right to rebuke her or condemn her. Çfarë do bëj Jezusi? Ai kishte gjithë të drejtën ta dënonte ose ta qortonte atë. No, instead, with everybody watching, Por në fakt, ndërsa të gjithë po shikonin, including Jairus, përfshi Jairin, Jesus breaks the silence and he calls out to the woman Jezusi e thyen qetësinë dhe i thret gruas. and he calls her daughter. Dhe thret atë bi. Do you know that this is the only recorded instance in the Gospels where Jesus referred to a woman as daughter? E dini që ky është rasti I vetëm në Ungji kur Jezusi I referohet një gruaje duke e thirrur bi. And he says, "Daughter, your faith has healed you." Ai thot bi, besimi yt të ka shëruar. And can I tell you that's just a beautiful picture of what Jesus thinks about all of us? Edhe a mund t'ju them që kjo është një pikturë e bukur se si shikon Jezusi gjithë secilin prej nesh. And what a really special day for her. Çfarë dite e veçantë për atë grua? She's never going to be the same ever again. Ajo s'do të jetë njësoj kurrë më. And can I just tell you something tonight? Dhe a mund t'ju them diçka sot juve? What Që Jezusi bëri për atë, mund ta bëj për ty. he is more than capable of anything. Ai është më se javtë për gjithçka. He knows all things. Ai di çdo gjë. And he knows what you're going through and what I'm going through. Ai e di se çfarë po kalon ti dhe çfarë po kaloj unë. He knows what hurts you and what struggles you have. Ai e di se çfarë të lëndon ty, çfarë sfidash ke ti. And he just, I think through this story is inviting us into greater faith in him. Kjo histori na fton ne në besim më të madh tek ai. And I hope you'll see, I know that kind of the theme for the year for ICF Church is New Heights, right? Tani unë e di që tema për ICF-n është lartësi të And we reja. want Jesus to take us to new heights and new places with him. Edhe ne duam që Jezusi na çojë në lartësi të reja me të. And can I tell you that even in our pain and desperation, Dhe a mund t'ju them që edhe në dhimbjen e dëshpërimin ton, Jesus is so sweet and so gracious that he can use that to take us to new heights with him. Jezusi është aq I ëmbël dhe aq I hirshëm sa që mund I përdori ato situata për të na çuar në lartësi të reja me të. And so this woman is healed, Pra kjo grua u shërua, and we're not going to hear from her anymore. She moves on. nuk do dëgjojmë më prej saj, ajo ecën përpara, But what about Jairus? por çfarë ndodh me Jairin? He's been watching all of this, and he knows that the clock is ticking. Ai e ka parë gjithë të situatë, por ai e di që koha po ikën. And so he's waiting and he's watching. Ai po pret, po vëzhgon, And Jesus' disciples, they're watching too. They feel the tension. dhe dishepujt e Jezusit po e shohin situatën dhe ata e ndjejnë tensionin. Read verses 35 and 36 for us. Vargjet 35 dhe 36, ndërsa Jezusi ende po fliste, erdhën disa nga shtëpia e kryetarit të sinagogës duke thënë, jo të bi ka vdekur, pse e bezis akoma mësuesin? Por Jezusi sapo dëgjoi çu tha kryetarit të sinagogës, mos ki frikë, vetëm ki besim. Can you imagine receiving such horrible news? A mund ta imagjinoni të marrësh një lajm kaq të tmerrshëm? Some of you know what that's like. You know how awful that feeling is. Disa prej jush e din se sa e tmerrshme është kjo ndjesi. I mean, we've all had painful moments in our life. Të gjithë kemi pasur momente të dhimbshme në jetën And in tonë. those moments, we feel lost and we feel really confused. Momente që ndjehemi të humbur, konfuz, But thankfully, Jairus kept looking at Jesus. por lavdi Zotit që Jairi ishte duke parë akoma tek And Jezusi. Jesus says, "Don't be afraid, just have faith." Jezusi thot mos ki frikë, vetëm ki besim. Read verses 37, 38, and 39. 37 deri në 39. Dhe nuk lejoi që ta ndiqte kurkush tjetër përveç Pjetrit, Jakobit dhe Gjonit, vllait të Jakobit. Dhe mbasi arriti në shtëpinë e kryetarit të sinagogës, pa një rrëmuj të madhe dhe njerëz që qanin dhe u lërinin me të madhe. Hyri dhe u tha atyre, pse bërtitni e qani? Vajza nuk ka vdekur, por fle. And so Jesus is going to take Peter, James, and John with him. Jezusi merr Pjetrin, Jakobin dhe Gjonin me vete. And of course, Jairus is going with them too, and they're on the hurry. Sigurisht Jairi po shkon me ta, janë duke nxituar. And then they arrive at this home where there's weeping and mourning. Arrin në shtëpi, kanë filluar të qarat për vajzën. And Jesus says, "Why are you making all this noise? The girl is not dead, she's asleep." Edhe Jezusi thot pse po bëni kaq shumë zhurmë, vajza nuk ka vdekur por po fle. And it doesn't mean that Jesus was mistaken here.
Dhe nuk do të thotë që Jezusi ka gabuar këtu. I mean, in this world, death could mean a sleep or it could mean death. Vdekja në këtë botë mund të nënkuptoj gjumë ose vdekje, But either way, the crowd laughs at Jesus. por turma e qesh me Jezusin. And so he puts them all outside and he goes into the home with Jairus, his wife, and these few disciples. Ai nxjerr të gjithë për jashtë dhe shkon në dhomë me Jairin, të shoqën e tij dhe këta 3 dishepujt. And you know, the irony is thick here because the same purity laws about cleanliness applied to this suffering woman, that's applied to the suffering woman, applied to dead bodies too. E di çfarë është ironike është që të gjitha ligjet e papastërtisë që i shpjeguan për gruan me fluks gjaku aplikohen edhe për të vdekurin në Izrael. But that's not going to stop Jesus because look at what happens next. Por kjo nuk do ta ndaloj Jezus sepse shiko çfarë ndodh më pas. Read verses 40 to 43. Vargje 40 deri në 43. Dhe ata e përqeshën, por ai mbasi i nxori jashtë të gjithë, mori me vete atin dhe nënën e vajzës dhe ata që qenë me atë. Dhe hyri atje ku derdhje vajza. E mori pra përdore vajzën dhe i tha, Talitha kumi, që përkthyer do thot vajzë, ty po të them çau. 40-41? Yeah, can we go 2 more verses? I think, do we have 42 and E 43 kemi as well? 42-shin dhe 43-shin? Okay, you want me to E read them? kishim në një slide më parë. Okej, Yeah. mund ta lexojmë nga këtu. And it says, and the girl who was 12 years old, Dhe vajza që ishte 12 vjeç, she immediately stood up and she looked around. it's here. Oh, it is. Dhe me njërë vajza u ngrit dhe filloi të ecë, ajo ishte në fakt 12 vjeçe dhe ata u habitën me habit të madhe. Por ai urdhëroi rreptësisht që askush të mos e marrë vesh. Pastaj urdhëroi që të jepnin vajzës të haj. And then there are those words, Talitha kum. Edhe ishte ajo shpreha që Jezusi thot Talitha kumi. It's Aramaic. It was a language that was spoken in the day of Jesus, Është aramaike, që është gjuha që ishte folur që flitej në kohën e Jezusit. and it can be translated as little girl or little lamb arise. Dhe që përkthehet vajzë e vogël çou. And as Jesus healed the woman earlier in the story, Teksa Jezusi shëroi gruan pak më herët në histori, he heals the 12-year-old girl now, ai shëron tani vajzën 12 vjeçare. and he proves and shows us that there is nothing too great for him. Edhe ai provon dhe tregon që nuk ka asnjë gjë shumë të madhe për të. You know, there really are so many lessons that we could draw from this great story. Ka me të vërtet plot mësime që mund të nxjerrim nga kjo histori fantastike. I want to give you 3 to think about before we close. Dua t'ju jap 3 të mendoni për to përpara se ta mbyllim. Most importantly, stories like these help us see Jesus more clearly. Mbi të gjitha historitë të tilla na ndihmojnë të shohim Jezusin më qartë. I mean, that's one of the beautiful things about the Bible and what it teaches us about God. Kjo është gjëja më e bukur e Biblës për atë që na mëson për Perëndin. And in stories like these, we get to see Jesus for who he really is. Në histori të tilla ne kemi mundësinë të shohim Jezusin kush është vërtet ai. We know he's Lord of all, he's Lord over creation. E dim që është Zoti i gjithçkaje, është Zot mbi krijimin, He's stronger than the demons, more powerful than death. është më i fortë se demonët, më i fuqishëm se vdekja. He raised this little girl and he healed the suffering woman too. Ai ngriti këtë vajzë nga të vdekurit dhe shëroi gruan me fluks gjaku. And he shows us that there is nothing that is too great for him. Dhe ai na tregon që nuk ka asnjë gjë shumë të madhe të And that means pamundur there për is të. nothing too big or too small in your life for him. Nuk ka asnjë gjë në jetën tënde që është tepër e madhe apo shumë e vogël e parëndësishme për të. And his greatest gift, his greatest healing covers our sins. Edhe dhurata më e madhe, shërimi tim i madh mbulon gjithë mëkatin tonë. And by faith in the death and resurrection of Jesus, Përmes besimit në vdekjen dhe ringjalljen e Jezusit, he transforms us forever and he frees us from our sin and our past. ai na transformon e përgjithmonë dhe na shiron nga mëkati ynë dhe nga e kaluara jonë. And he welcomes us into his great and awesome family. Edhe ai na mirëpret në familjen e tij fantastike të madhe. Read Romans chapter 10, verse 9 for us. Lexojmë bashkë Romakëve 10 vargu 9, sepse po të rrëfesh me gojën tënde Zotin Jezus dhe po të besosh në zemrën tënde se Perëndia e ngjalli prej së vdekurish do të shpëtohesh. You will be saved. You could also say you will be healed. Do të shpëtohesh ka domethënien edhe që do të jesh i shëruar. Here's the second thing that I want us to see in this story. Gjëja e dytë që dua të shohim në këtë histori, And this is a difficult one to understand.
Edhe kjo është një çike vështirë për të kuptuar. But I think we need to recognize that desperation and helplessness can sometimes be a gift. Por kjo mund na ndihmojë të kuptojmë që dëshpërimi dhe të qenit pa shpresë mund të jetë një dhuratë. And that doesn't mean that God wishes bad things on any one of us. Sorry, That doesn't mean that God wishes bad things on any one of Kjo nuk us. do të thotë që Zoti na uron ndonjë gjë të keqe ndonjërit prej nesh. We just know because of sin and brokenness, we live in a difficult world. Ne e dim për shkak të mëkatit edhe rënies që ne jetojmë në një botë të vështirë. But I want to tell you tonight that Jesus can use the pain and the desperation that we feel Por dua t'ju them sot që Jezusi mund të përdorë dëshpërimin dhe dhimbjen që ne ndjejmë to draw us closer to Him and even new higher heights with Him. na afroj më afër vetes, po edhe në lartësi të reja me të. Look at this quote by Pastor Chuck Swindoll. Shiko çfarë thot pastor Chuck Swindoll. Kur arrim në dëshpërim, më në fund jemi të përgatitur të pranojmë pa fuqinë tonë dhe t'i besojmë plotësisht mjaftueshmërisë sovrane të Perëndisë. I mean, think about it. Jairus was desperate, but it drove him to Jesus. Mendoni pak, Jairi ishte I dëshpëruar, por kjo e çoi atë afër Jezusit. This woman was desperate and she risked it all for Jesus. Kjo grua ishte dëshpëruar dhe rrezikoi gjithçka për Jezusin. And what both of them got was more than they could have ever hoped or imagined for. Dhe ajo që të dy morën ishte shumë nga sa kishin imagjinuar apo shpresuar. And maybe you find yourself tonight in a place of desperation as well. Dhe ndoshta e gjen veten sot në një vend dëshpërimi. And you're waiting and you're hoping and you're praying. Po pret, edhe po shpreson, e po lutesh, And you're waiting and you're hoping and you're praying. po e je duke pritur, duke shpresuar, duke u lutur, And you're wondering, what should I do and what can I learn from this? edhe je duke vrarë mendjen ç'a duhet bëj, ç'a mund të mësoj nga kjo. And I just, desperation can be a gift if we look for Jesus in it. Dëshpërimi mund të jetë një dhuratë nëse po kërkojmë Jezusin mes tij. And the last thing is this. Dhe e fundit është kjo. I know some of you are in a tough place and you're in a tough place right now. Unë e di, jam I sigurt që disa prej jush janë në një vend shumë të vështirë në këtë moment. And it could be some pain and hurt in your life. Mund të jetë dhimbje, lëndim në jetën tuaj, It could be some regret from the past. mund të jetë keqardhje nga e kaluara, Maybe you have doubts and you have questions. mund të ketë dyshime, pikpyetje. Maybe you're not sure what you think or you believe about anything. Ndoshta nuk jeni të sigurt ç'a mendoni apo besoni për çdo gjë. Can I encourage you to do what the woman in this story also did? A mund t'ju inkurajoj që të bëni atë që bëri dhe gruaja në histori? And that is, would you reach out to Jesus and don't let go? A do zgjasësh dorën të mbërthesh pas Jezusit dhe mos ta lëshosh? Jairus fell at his feet. Jairi ra në këmbët e tij. The woman grabbed onto his robe. Gruaja u kap pas rrobës së tij. And no matter what it is in your life right now, no Nuk matter ka what you're rëndësi. praying for, Çfarë ka në jetën tënde tani? Nuk ka rëndësi çfarë je për çfarë je duke u lutur tani. reach out to Jesus and don't let go. Zgjat dorën tek Jezusi dhe mos e lësho. Because he knows and he cares. Sepse ai e di dhe ai kujdeset. There is nothing too great for him in this world. Nuk ka asnjë gjë shumë të madhe për të. And even when we don't see him working, Edhe kur nuk e shohim të veproj, he is. ai është duke vepruar. Read Hebrews 4:15 to 16 to close. Hebrejve 4:15 thot, sepse ne nuk kemi kryeprift që nuk mund t'i vi keq për dobësit tona, por një që u të ndua në të gjitha ashtu si ne, por pa mëkatuar. Let's pray together. Le të lutemi bashkë. Father in heaven, thank you for stories about Jesus in your word. Atë në qiell faleminderit për historitë e Jezusit në fjalën tënde. And thank you because we know your word is true, Edhe faleminderit sepse ne e dim që fjala jote është e vërteta. that we know these stories of Jesus are true. Ne e dim që këto historitë e Jezusit janë të vërteta. And I pray for every person here tonight and everyone watching online Edhe lutem për çdo njeri që është këtu sot edhe ata që po shikojnë online, that we would sense your presence right now in a really special way. që ne do ndjejmë pranin tënde sot në And një then mënyrë të veçantë. no matter what it is and what we're going through, Nuk ka rëndësi se çfarë jemi duke kaluar. that we will have the faith to reach out to you and to not let go.
Pavarësisht asaj që po kalojmë, do kemi besimin për të zgjatur drejt Teje e për mos të lëshuar. We thank you for your love and for your forgiveness, Të falenderojmë për dashurinë Tënde dhe faljen Tënde, for your salvation that you offer to all people. për shpëtimin që I ke ofruar të gjithë njerëzve. Thank you for meeting us here tonight. Faleminderit që na takove sot këtu. And it's in Jesus' powerful name we pray. Në emrin e fuqishëm të Jezusit ne lutemi. Amen. Amen.